Foldrejt është një dritare pavarur që ka për synim informimin e drejt dhe të paanshëm, përpjekja për ngritjen e vedijes shoqërore, duke i rrahur çështjet të cilat i preokupojnë qytetarët, përbën një pjesë të misionit të cilin janë zotuar ta përmbushin gazetarët e këtij mediumi. Politikat redaksionale kanë për tharm qasjen kritike, por jo shantazhin, qëndrimin e hapur ndaj të gjitha palëve, por jo lojalitetin ndaj fenomeneve negative. Më sakt, këto politika janë mbështetur mbi liritë dhe të drejtat e njerëzit. Këto fragmente do t'i has një vizitor i gazetës online Foldrejt. Me që ndodhemi në fund të këti viti, në muajnë fundit të këti viti, me nduam që këtë emision t'ja kushtojmë pikrisht të mediumit Foldrejt. Andaj tëftuar në emisionin e radhës si kam kolegët e mi gazetar Rëzart Morinan, Ardit Mehmetajn dhe Zamir Regjepajn. Faleminderit që erdhët në kuadër. Faleminderit për ftesën. Atja fillojmë bisedës me një pyetje thjesht. Si ju janë dukur ditët e para në Foldrejt? Si keni përjetuar? Çfarë eksperiencë ka qenë për juve? Duke qenë se jam e para që kam fillu punën në Foldrejt për këtij grupi, ditët e para ka qenë ajo ndrojtja se sa po mundem unë me i dhonë Foldrejtit. Edhe në fakt ajo që më ka ofru mu Foldrejt është ma e mira që më i me ndjerë prej vetës. Me një farë forme, këtu e kemi gjithë një farë ambientin në cilin ne jemi familiarizu, unë jam familiarizu shumë, qysh prej fillimit, edhe po mendoj që pikërisht qaj familiarizim ka bo që gati me u bo ma shumë se një vjetë angazhemi imi këto. Edhe jashtëzakonisht mirë, domethënë, faleminderit. Për mu është hera parë që kam punuar gazetarin portalin Foldrejt, në kuptimin me gazetar me kohë të plot, edhe përveç që punë, u konë edhe shkollë me një farë forme për mu, kam mësuar shumë sene treja, sene ma kryesor që kam mësuar është menej që gazetarin rëndë parë do të me konë humanist i madhë, që me posë gjithmonë parasysh ledzusin, edhe ju me etë me rru, me loj, me të këshia, me tituj propagandistik, ose me e dhonë gjysëm lojme ose gjysëm dëvërtejta. Humanizmi është u konë sa një porë që e këmësu dhe që më përcil tashë një vetë prej fillimit që e këmë fillu më Foldrejt. Rëzartë, do t'i s'ke pas eksperiencë? Jo, ma herit jo, në fakt të thot jam e fundit që ka martë prej grupit këtë, edhe është edhe eksperienca ime parë si gazetare, edhe ajo që ka bërë përshtypje është se kam gjetë një ambient cilin kam rritë, të thotë, në rrëtë pare kam gjetë një ambient ku kam arritë me shfaqë vetën, një ambient shoqëror, një ambient me njerë cilt e kanë kryu atmosferën të tilë që me bo një punë, të thotë, si që tha dhe Zamira me nëzirë, të thotë, ato që ka unë mendoj se mundë e me bo mirë. Edhe, kështu të thot, si eksperiencë e parë, të thot si gazetarin Foldrejt, mendoj që... Ju nuk vini prej një medisi kushtimisht që ju lidh direkt me profesionin e gazetarisë, ndoshta kjo është shumë interesant. Nuk e keni mendu, ndoshta, si profesion tashëm, gjatë studimeve? Gjatë studimeve, fillimisht të thot jo, sepse të thot jemi që të trejmi student të letërsis, ta shë të thot edhe nivelli master, edhe zakonisht ajo që ka kemi bo gjatë studimeve ka qenë që jemi marrë me direkt do thot kemi pas një qasje më tepër teorike, do thot ndaj veprave, edhe nuk është ndoshta që kemi mendu fillimisht me pas edhe një eksperienci në punën e gazetarisë, në fushën e gazetarisë. Mirë po, masi që ka mërtë këto, edhe kontakti, eksperienca si gazetari, në fakt më ka bo që me kuptu se gazetaria është një fush gogja interesante, edhe një fush e cila, edhe nëse shohim për shembull veprimtarinë edhe në ato që ka ekspozohet në për filma, si që është rast të Spotlight, do thot e kuptojmë që në fakt kështë gazetaria është diçka edhe ma e thellë. Do thot e ka një kontribut shumë të madhë në shoqëri që ndoshta si fillim mundet mos me u duk. Ashtu mirë po ai cili fillon me punu në fushën e gazetarisë, e kupton që realisht e bën një punë shumë të rëndësishme për shoqërinë, e cila gradualisht edhe i jep ato frytet e veta në gjitha aspektet, qoftë në aspektin e
vedisus të shoqëris, qoftë edhe në aspektin politik, edhe në gjithë aspektet tjera, mendoj që i kontribuan dukshëm shoqëris. Zamir, ti ke pas eksperienca, ke mendu vetën në herë si gazetare? Po jo deri në qëtë pikë, po unë po du mundohet bashkë të dy pika kryesore në lidhje me këtë çështje. Mendoj se jo domosdoshmërisht një gazetar duhet me pas studiu me gazetarinë. Bile, mendoj se shumë prej gazetarëve më të mirë në fakt nuk e kanë studiu gazetarinë. Edhe tjetra çka është gazetaria, që ndikon fakt një jetën personale, tu nis prej vetës, lidhet me këtë ndikimin që ti mundesh me pas në shoqëni. Mënyra që shte formulon një lajm qoftë edhe ai lajm i shkurt, është ti ndihesh një lloj faktore për shoqërinë. Domethënë den me kontribu edhe në çat form. Për çfarë thave shumë prej gazetarëve më kujtuan se edhe janë bërë politikan, se ndoshta ai impakti prej që mundesh me pas ti, qysh prej gazetarë shtyn me shku edhe në instanca më të lartë. Edhe fakti që kemi studiu letërsinë, po flas edhe për vetë më shumë, më ka ndikuar që me ditë pak më me kreativitet, me e shprej ato që kam me thonë, po edhe ka ndikuar edhe negativisht në aspektin se di me qenë pak më shumë emocionale në disa situata. Nuk kushtimisht, do me thonë, nuk din me rujt objektivitetin, ka rëshi. Ka një herë po. Ka një herë po. Besi, me kalimin e kohës. Ndoshta dhe përvoja bënd vetën edhe puna pak më. Si që tha Zamira, praktika në Kosovë të regon se gazetarët më të mirë nuk vinë prej fushës gazetarisë, dhe më thonë prej shkollës gazetarisë. Do shta në Kosovë? Në Kosovë, për Kosovën kemi pak ma shumë një uri. Ata kryesisht vinë prej letërsisë, sidomos prej letërsisë, vinë prej juridikut, me rrasë prej ekonomikut e prej drejtimeve tjera. Letërsia, po flasë në mërë treve, në kanë dihmu shumë gazetari, se i këna pos 5 vjetë dinamike, që na merë thuajsen boza ditore, edhe me lexim edhe me shkrim. Do me thonë këna shkru, këna punu në seminarit ndryshme, që janë konë ndoshta edhe matë lëdhshme se gazetaria tash, edhe që ajo konë një farë kalitje për neve, që në orë në zene gazetarisht pas përfundimit studimit. E më nëjë që konë një plus i madhë. A duke ty si profesion i fështirë, i rëndë, kështu tash me qenë se i përfshi direktën? Gazetaria në fillim u kom pak ma, se e merë pak ma shumë emocione, a unë me kohën e hek emocione, të largën edhe përvoja e shtën në objektivitetin me nëjtë së cili gazetar, edhe veç se kemi arrit atë stadë që jemi objektiv ndaj temave ndryshme, qofë në ato dhe matë ndjeshme të mëndshme, që në Kosovë tash jem bo ju të pak ta. Qka më ndoni për fol drejtin, kur e shihni tash për perspektivës branshme, kështu, a besoni që dallon prej mediumeve tjera? Edhe në kuptimin e politikave redaksionale, edhe domthon gjithçka që ka publikon. A ka një imazh të veçantë? Dallon bajagi shumë prej portaleve tjera. Tu fillu që kemi disa rubrika që e dominuin më shumë se tjera, po kemi tjera, si për shembull Showbizin, e cila nuk është fare përfshirë në fol drejt, edhe nuk merremi me lajme të tipit, nëse guxojmë me banalizu, u zgjua filan modelja nga shtroti e tjera, do të thonë këto mungesë në portalin tonë që është një plus i madh. Do të thonë lajmet që janë senzacion, nuk duhen më të përfshi në botë, sot kemi dy lloje gazetarisë po i shtyn njerëzit përpara, sidomos organizatat, është gazetaria pozitiviste, që do të thonë me ndiku përmes lajmeve pozitivisht në psikologjinë e njerëzve, edhe këto kina mundu me implementu në fol drejt, që në mos lajme tona me pozvish ndikim pozitiv, po dhe gazetaria konstruktive, që do të thonë i shërby mosës, qoftë të fitu një uri historike, qoftë të fitu një uri për shëndetin, për do me thonë me postë parullit të edukimit kështë lojme që i bojnë. Qka me ndonë, qëfar konvërstërimi për ty është? Edhe unë do thotë, po lidhe me qëshën që përmande Arditi, mendoj që ajo që ka e dalon më së shumë të fol drejtin prej medjave tjera, është pikrisht përjashtime
shumë i drejt i kësaj i pjesës të showbizit, për shkak se mendoj që është një orientim, unë paktën e gjykoj se një orientim shumë të gabuar të mediave tjera, sepse shohim që sidomos sot kur kemi të thotë një po e quaj ashtu një luftë me të kulturës, me teknologjinë. Mendoj që do thot teknologjia pa dyshim që e ka dobit e veta, mirë po mendoj që po dominon pjesa negative, edhe po e super dominon, ose po dominon bi pjesën e kulturës, edhe kjo gjithë do mas përreflektot edhe dokshëm shoqirin shqiptare, andaj mendoj që Foldrejti, do thot mungesa e pjesë të showbizit, në anën tjetër jep mundësi që Foldrejti të fokusohet në pjesë tjera, për shembull ka artikuj të kulturës, është edhe vetë emisioni Kuadër, mandej ka lajme tjera që lidhen me shëndetin, me kuriozitetet, gjë do thot artikuj të cilët mendoj se ndikojnë në vetëdijen e shoqërisë, veçanërisht të gjeneratave të reja. E në anën tjetër do thot kisha kërku apo të paktën kisha pasur dëshirë që brenda një kohe të shkurt një model i tillë, nëse nuk ka mundësi që të reduktohet plotësisht, paktën të përgjysmohet ose të reduktohet pjesa e showbizit, sepse shohim që sidomos tash me këto showet e fundit që kanë filluar e që unë nuk i përkro absolutisht, mendoj që kanë një ndikim shumë negativ në pjesën e re të shoqërisë të Kosovës, siç e dim që pjesa do të thotë pjesa e red është dominuese në shoqërinë në vendin tonë, andaj do thot mendoj që kjo është ajo që e dallon Foldrejtin, edhe që vetë se përmenda që kisha pas dëshirë që me fillu më apliku edhe prej e medjave tjera, mënyrë që të ketë më tepër hapësirë pjesa, mënyrë që do thot shoqëria të orientohet drejt gjërave që janë vlera dhe jo drejt këtyre që për unë paktën e konsideroj si antivlerë për shoqërinë. Po, me qënë se përmende, shpesh shumë mediume, kulturën, rubriken e kulturës e identifikojnë me showbizin. Shumë vërtet. Fatkeqësisht. Kjo është një huqe kushtimisht e madhe, sepse edhe flitet një farë mënyre për diçka që i takon, si që e quen studiu si Arsim Canoli, kulturë me këtë vogël, jo kulturë me këtë madhe. Edhe unë qka kisha do në fakt me thonë, te Foldrejti që ka e dalon është se na nuk e ndjekim atë që për momentin po intereson publikot, po ato që është në interes ti. Kjo ndikon në fakt edhe ma shumë se sa në tashmen, ose ma shumë se sa që na po dojmë me investu në vetën, ndikon investimin për tashmen. Se me një farë forme, sa do që, do më thonë, nuk mundesh që me një lullë nuk tjelë pravera, po e jep një shembol, pozitiv shoqni se nuk është në radhë të parë fitimi jonë, po është në radhë të parë ajo që publiku ka nevojë. Sot për sot, showbizi si fush është një prej më të klikueshme online. Edhe kjo është fatkeqësisht, po ndodhë, po në radhë se flasim për kulturë në të vërtet, në popojt më të mdhaj, unë mendoj që kjo të i kalohet. Për shkak se na duke qenë edhe vendi vogël, lajmet e këqija me një farë forme, te Foldrejti nuk janë lajmet më të mira. Nuk janë lajmet, nuk është senzacioni ajo që na dojmë. Nuk e kemi fokusin atë. Nuk e kemi fokusin atë. Po, fokusi unë është fakt veç ajo që është në interes të publikut edhe të armës edhe asoj që ne po e ndërtojmë, sidomos tek trit, se e dim se tash kanë krejt edhe moshat më të vogla kanë çosje në internet. Çosja në internet automatikisht do të thotë çosje në ato që ne e ofrojmë. E pikërisht kjo mendoj që e dallon Foldrejtin prej mediumeve të tjera se ajo që ne e ofrojmë mundohet me sjell diçka të mirë për edhe diçka pozitive edhe diçka edukative për publikun, domethënë për njerëzit që lexojnë online. Ma kujtohen thanjën e Erbakanit, ish kryeministri turk, i ndjerë tash. Me një lule nuk qelë pranvera, por me një lule fillon e qelë pranvera. A mendoni që duhet ta mbajmë këtë pozicion ku jemi? Po. Me këtë qasin në raport me këta artikuj që mediat e tjera i kanë në fokus, si konsum, si me thonë, i masës, që i servojnë për konsum të masës, a du të mbajmë këtë loj pozicione? Sa do që është e vështirë me mbojt,
ne ngulmojmë me mojtë, për shkak që me gjithse fitimet janë shumë atë mdoja me këto lojme të konsumit ditor, që shë e thëtë edhe jo, po na e kena në rëndë por ledzusin, dhe me thonë shërbimin dhe ti, edhe qka është një dalim, nashta pak marë praktik, është që të na, e vërtejta thuaj se është në titull, edhe lojmin më ne mësën veç në titull. Shumë media sot e praktikujnë që në lajmë është këtë tjetër përshtypje ta jep titulli, këtë tjetër gjokën e morë brenda në lajmë kër të klikajsh. Dhe me thonë, qëllimi ju në kryesor, asë njëherë nuk deri tash nuk ka qenë klikimi, po ka qenë shërbimi i masës edhe shërbimi i të vërtetës. Edhe pikrisht mungesa e qëti presionit që okej, na mundemi me qenë të port, me sjell një lajmë në aspektin që ajo luftë është e gjitha medjave, po me qenë të port, me sjell një kultur të keqa në shoqni sot ko është gore e madhe. Po tash gora ma e madhe për neve si fol drejt është me sjell diçka të mirë dhe të dobishme për shoqnin. Edhe besoj që kjo ky qëllim nuk duhet me undru, fol drejt, pa marë parasysh rrethonat, edhe mendoj se gjitha forca tona, do më thënë me aqë sa kemi kapacitet, është mirë me i shkri te ky qëllim. Edhe mendoj se duhet me nejnë pozicionin e njëjtë. Këri për cilë, në të kalumen media tjera, cilat ma te për me ndoni që kushtimisht e ka një farloj serioziteti, qka kini ledzu ma përparat, artikuj gazetare s'kësht fjona, jo letërsi, jo fiksion, se, ose studime për letërsin, se ato i marrë më vend që keni ledzu. Në fakt, kanë interesu artikujt për shambull të fushave të caktume? Duke u nisë për shambull, familjen tonën, unë personalisht kam qenë do thotë në kontakt me gazetën qysh si fëmi, sepse në baj vend gjyshe gjithmonë në selte me vete gazetën atëherë që ka qenë forma shtypër, ma ndej ka kalu kjo pjesa mediatike edhe mendoj që të pakten më përpara, ka qenë një loj, ndoshta një loj shpëndarje më proporcionale, qoftë edhe në aspektin kulturor, qoftë në aspektin politik, do thotë kanë qenë artikuj cilët me të vërtet ja ka vlejt me ledzu. Mirë po sot, është një, mendoj që është bërë një orientim krejtësisht i gabumi medjave, pa dyshim nuk mungojnë pjesë, do thotë, lajmet, zhvillimet politike, zhvillimet qoftë në Kosovë, qoftë ku do në botë, mirë po mendoj që pjesa orientime drejt artikujve, do thotë që i lidhë me pjesën në shobizit, mendoj që po dominon tepër për faktin se për shambull shojmë që del një artikull dhe aj artikullit cili nuk ja vlenë, as të shihet, do thotë lemë të klikot dhe të ledzot e artikull, a i shpërndat me njëherë në përgjitha mediat e tjera. Edhe kjo do thotë nuk është, do shajnë dihman mediat, financiarisht mirë, po nuk kontribuan as pak në aspekt, në vedije, në ngritjen kulturorit shoqërisë, gjë për cilin kemi nevojë, sepse do thotë e dim që qysh në kohën e rilindjes, rilindasit kanë përdorë pikrish gazetat, pikrish revista që me ngritë, në radhë parë që me vru lirin, që me sjell lirin, ma ndemi ngritë dhe thot pjesën kulturore. Për deri sa tash e kemi lirin, ajo që ka na duhet është ngritja kulturore. Mirë po shojmë se gjithë shka që ka përbohet, në fakt është shkretë si shte kondërta, sepse në vend se do thot shoqëria me u emancipu tutje, ajo që ka prodhonë sot media për gjithësisht po vlasë në Kosovë, është thot një... Të merë. Mos më qujtë me tërë matronë të kështu. Do thëtë prodhon antivlera për shoqërinë. Edhe dishtë do thëtë me përmanë që në të kalumën, të pak të në kohën tonë, kur kemi qenë më të veqër, kemi pas që ka në fakt shumë, ka pas programe edukative për fëmi. Ka qenë për shambull edhe revisat janë, ose të ka pas në për gazeta, për shambull ka pas hapsirat saktuar, ose edhe në për televizione ka pas të manë po rubrikat veçanta që kanë qenë për fëmi. Sot, une nuk e di, nuk e shot të pak të në të asë një medium qoftë dhe këto më seriosi që janë, nuk ka, më kam po, nuk e mbaj mandë kër kam po kuriositete për fëmi, ose hapsirë që do të për e marë fëmi sepse janë pjesa ma ndishme sot, edhe që përmandë dhe Zamira janë vazhdimisht në kontakt me ato që ka prodhojnë artiku që nuk kanë as pak për mbajtje duhur për ta, edhe mendoj që këtu do të shojmë një dalim të madhë në atë që ka prodhu për para gazetaria dhe mediumin për gjithësi, edhe në atë që ka prodhu nësot. Sigurisht nuk mungojnë artikujt serios, sepse kemi gazetarë cilë të bëjnë
pun, do të thotë bëjnë pun meritore. Mirë po, mendoj që duhet një revolucion, do shta po e quaj një revolucion të mediave, drejt që të përpiqen ta konsiderojnë rrot të parë vlerën, atë që ka është vlerë, edhe jo thjesht pjesën financiare, apo sepse është pikë shkë pjesa financiare që përprodhon antivlera dhe që nuk po jap shoqërisë atë që ka shoqëria ka nevojë. Mjafton që mos jetë revolucion i kuq. Jo. Po, cili, po, mos deshte me shtu diçka? Do shta me shtu diçka. Interesimi jam për mediat, qysh prej fëmi, është ajo balafaqimi me gazetën, zakonisht ato nuk gjyshe ka cilë gjithë gazetën shpet. Ka qenë mësus? Po. Me sondi, po. Po, edhe të ritmeni qëse ambient edhe one prej fëmi, te media për shkakun televizion gjithmonë i kemi përcjell lajmet, zonë i kemi përcjell lajmet. Po çka është te mediat online prej kur, domethënë kemi çësia është varësisht prej moshës. Domethënë një herë kam pas dëshirë te ajo pjesa e fan e lojnave ose barcoletave, masanej te lajmet ose zhvillimet vendore, varësisht çka u zhvillu gjatë çasaj kohe. Po mendoj tash se tash krejt çikjo që ka ndryshu është se krejt fokusi më nuk ka fan në media. Tash ka veç lojme, debate, ose diskutime showbiz. Tash shpirtin artistik tonin, na kemi vrome një farforme, tu e njek që trendin e klikime, tu e njek ma shumë diqysh atë onën komerciale. Sëso përfitimin personal, sëso atë përfitimin do më thonë shoqënor. Edhe tjetra që ka po duhet dhe më ndërlidhë dhe me rezen, është se pikërisht mendoj se ndikimi që mundet me pas media është ndikimi një prej matë më dhajve, tu jetu në qëtë epokë që po jetun. Dhe më thonë, ku si cili e ko mundësin me u kyqë. Ose për shembull tash çka po vrejnë për media është ato reklamat që i qesin zakonisht në fund të teksteve ose diçka tjetër, nuk janë reklamat për shembull që janë sponsorizuese, po lojme që qesin në faqe të tjera, edhe mendoj se edhe kjo ndikon jashtëzakonisht shumë keq, për shkak se nëse unë e di çka është, një fëmijë nuk mundet me e ditë. Edhe ato më sa di unë i sugjeron vet algoritmi, kështu që po mundesh me ndalu. Po, patjetër. Veç është në kosto kushton. Po. Po. Cili ka qenë kontakti jot ardhet me gazetën, me gazetarin? Me Zamira dhe Rezorta, me gazeta të kanë qysh në kohën kur ka pas gazeta të shkruame, e që fatkeqësisht sot mungojnë. Çaj shumë lëshmëria më ka bërë shumë përshtypje, se më kujtohet prindi i jam i lexoj këtë zakonisht lajmet ose opinionet. Në sportin që konë ka foqet e fundit dhe kejtë në fund të konë fjallë kryqit që e plecek një familjar tjetër. Edhe konë shumë interesante që mrena një gazete, 5-6 familjar dhe më kejtë familja u furnizajshin me që ato që po e deshirojmë shtë. E që pak mungën në ditën e sëtë me në median online. Median online menen që mas shumë të po e dëmëtën kjo farë protagonizmi për me konë i porit, dhe me honë shpejtësia. Të konë shpejt janë eliminu komplet redaktimi edhe gjusor edhe redaktimi përmbajtësor që po edhe më tënë shumë, shpesh shumë fjallë që artikuj që kanë shumë gabime drejt shkrimore, po edhe sintaksore, dhe me thone e ledzani fjalli dhe nuk e kupten asë që ka dosh me thonë autori, kejtë kjo si shkaki asoj shpejtësis për me postu lojimin i pori. E që këto shumë nuk e kina praktiku në fëllë drejt, dhe me thonë këna pranu me postu edhe 4-5 minuta lojimin mas media vë tjera, po që kur të ledzu si lojimin të unë, me post një farë pasqyre të pljot si qka ka ndodhë dhe mës me post nevoj me u furnizu me një lajmë tjetër për atë tematik. E që kemë nëjë që është një farë pljusi të nase, veç për livëthu. Po, saktësisht është që ashtë të gjyshë për e thashtë. Është rasti. Besoj që emisioni, me qënës është emision i fund vitit, një ndër emisionet e fund vitit, mirë është me reflektu kushtimisht se cilë prej nështë, se qka kemi pasur e qka do të kemi në tardhën, si vizion. Mili, ndoshta, si pyti javlin, këtë qëllim që me konë shërbim të lexuesit me të vërtetën,
edhe me ndihu pozitivisht edhe psikologjinë e lexuesve, u konë qaj farë misioni që në hamojt qka që energjik, sa mendoj që imi konë krejt vitin. Do me thonë është një mision, një qëllim, është një ideal që nuk e kompenzojnë asë të mirat materiale, asë kur gjotë tjetër. E qitë mision, po shpresoj që kena me vazhdu edhe shumë gjatë, edhe përveç që jena priatari që asoj që me konë shërbim të lexuesve, mos me konë vetë që shina konë deri tash. E posë edhe media tjera që nuk e kanë klikimin qëllim jetësor tyne, po e kanë mosën, shërbimin ndaj mosës e shërbimin ndaj të vërtetës. Rezort, cili me ndonë që duhet jetë vizioni, a pajtohesh me... Po, në fakt, pajtohem plotësisht me ato që ka tharë Dite, sepse na deri tash e diskutum që do thot ajo që ka ne mendojmë që do të ofroj gazetaria është që përveç që të ofroj do thot informacion për shoqërinë, para se gjithashtu edhe të ketë të ofrosh shoqërisë do thot diçka që është e dobishme për shoqërinë. Andaj do thot ne përmendëm që me një lule nuk qel pranvera, mirë po në këtë rast, në bazë këtyre që ka ne vetëse i thamë që ofron fol drejte, i bie që na faktikisht jemi ajo lulja pranverës, edhe që siç e përmendë edhe Ardite, po besojmë edhe po shpresojmë që shumë shpejt porojmë që kjo faza, kjo transicioni po e quaj të jetë thjesht momental, edhe që të paktën mediat e Kosovës të kthehen asaj kulturës që e kanë pas përpara se të jetë kjo çorientime kulturor po e quaj kështu. Edhe do thotë besoj në vizionin që e ndjekim e dhoroj që të vazhdojmë të ndjekim prapë, sepse para se gjithash këto përveç informacioni që përmenda, gazetaria duhet të ofrojë vlera edhe mendoj që këtu qëndron ajo etika e gazetarisë para se gjithash. Zamir? Unë në fakt po du më nëllë dikon tjetër, në fakt krej kjo që jemi na këto dhe kylloj misioni që na kemi, nuk ka ardhë vetë. Duke qenë që nuk kemi posë dhe përvoj, kjo është rezultat edhe i punës tonda për meneve edhe që ka ndiku të na. Te fëllë drejtë, unë du me mbet etika e gazetarisë në rand të parë, si që ka qenë dhe retash. Në rand të dytë, unë du që ashtu që shemi të punu tash, do shta me shtu edhe pak ma shumë intenzitetin, që nuk munga nga ona e ju të i marë, po do shta pak nga ona ju. Edhe kjo si një loj vetë kritike në mesin e këtyne lavdotave, me thonë. Edhe po shpresoj shumë që Foldrejti ka me posë një rrugë edhe ma gjonë së so që e kotash, për me ecë ma shlirë në mesin e këtyne gjembave që ekzistojnë për momentin në gazetarinë për gjithësinë Kosovë. Unë po shpresoj shumë që viti që po vjen ka me qenë një vetë ku kemi me pas lojme më të mira. Lojme më të mira në aspektin të gjendjes shoqërisë tonë, mos me pas nevojë me raportu më rastet rënda që shkemi raportu deri tash, edhe po shpresoj që Foldrejti vetë si medium, me pas një hapësirë pak edhe më të madhe në ndikimin publik, në aspektin që me urrit edhe më shumë njohja e Foldrejtit, sepse unë mendoj se ai që e njeh Foldrejtin, me të vërtetë ka me pas që këtu flitet drejt, edhe këtu mendohet drejt, edhe këtu servohet gjithçka në mënyrën qysh na mendojmë se është më e vërtetë. Edhe po mendoj që duhet me qëndru në pika via trasha këtu ku jemi. Mënyra se si u artikuluat, më mbush mendja që e ardhmja e gazetës online është në duart të sigurta. Unë ju falenderoj shumë që gjetët kohën për këtë bashkëbisedin. Faleminderit. Faleminderit edhe për juve.